Përshëndetje, po vazhdojmë çdo të hënë dollar cost average ose DCA në Bitcoin. Si që dini dhe që tash, kjo është java 11, ku unë çdo javë investoj 60 dollar në Bitcoin. Këto blerje i bëj në BitGet për shkak se BitGeti është partneri jonë i channelit, është sponsori jonë dhe për këtë arsye edhe ju, nëse keni respekt për channelin tonë, me na përkrah, regjistroni në BitGet, por BitGeti ka vendosur që shikuesit e mi që t'i shpërblej. Çdo njeri që do të regjistrohet në BitGet, depozitoj minimum 100 dollar, do të fitoj 10 dollar në Bitcoin. Keni edhe 5 ditë afat, BitGeti ka bërë këtë, BitGeti ka vendosur që të bëj këtë sponsor veç për channelin tem, dhe me thonë për shikuesit e mi t'i shpërblej me 10 dollar në Bitcoin. Nuk është shumë e madhe, por pse jo mos të fitoni 10 dollar. 10 dollar janë 10 dollar. Fundi fundit, askush nuk vë fal as 1 dollar, jo 10 dollar. BitGeti ka vendosur që të vë fal 40 dollar për të gjithë përdoruesit e rinj që do të regjistrohen me linkun tim. Po vazhdojmë në BitGet, mundeni me pa këtu, dhe me thonë në BitGet mundeni të bleni të gjithë kriptovalutat. Por mos harroni se BitGet është në top 4 exchange, dhe me thonë është një exchange i sigurt, nuk është një exchange scam ose mashtrim. E përdori unë momentalisht dhe çdo sen është në rregull. Dhe BitGeti funksionon në rregull, mundeni me bë blerjen ose shitjen e kriptovalutave, po ashtu nëse jeni një trader, BitGeti do të shpërblej 50 shikuesit e parë që do të regjistrohen me 200 dollar në future. E gjitha që do të bëni është linku ndër video të regjistroheni dhe do të fitoni 200 dollar në future ose 10 dollar në. Po vazhdojmë, normalisht do të shkojmë në Bitcoin USDT dhe këtu janë të charti i Bitcoin. Do të thonë ne kena zgjedh Bitcoin. Në këtë mënyrë mund të zgjedhni çdo kriptovalutë që është listuar në BitGet. Dhe këtu do të vendosim vlerën 60 dollar. Dollar, shkojmë në buy Bitcoin, dhe këtu me të gjelbër të keni që blerja e Bitcoinit është kryer me sukses. Këtu në order history mundeni me po që nuk ka asnjë shitje, do me thonë vetëm e në të grumbulluar Bitcoin, nuk ka shitje, 60 dollar, 60, 60, 60. Si që ceka, mos harroni të bëni like në këtë video, subscribe po ashtu, dhe nëse ende s'keni BitGet, regjistrohuni, linkun e keni ndër video dhe do të përfitoni nga bonusi që BitGeti ka vendosur që të shpërblej shikuesit e mi. Faleminderit dhe miru pafshim në videon e radhës.